Mëngjeseve të paktën 1:05 e kam pasur bekushin pranë. Dhe po kaq rastësor është fati se po këtu në zonën rreth arenës prej këtu deri në unë të parkut të madh ku qytetarët të Tiranës hapin ditën e ecjeve vrap rrugëve të freskët andej. Kështu qen, ka 1000 mëngjese të bashkojnë, por vetëm një mëngjes është ai që të ndan nga miku e njeriu i afërt. Paradoks duket se në mëngjes ndahemi prej tyre thuajse gjithmonë. Po kështu ndodh se atëherë zgjohen lajmet për çfarë ka ndodhur në gjumë, sidomos humbjet e miqve na vijnë bashkë me mëngjesin. Më duket se me Bekushin jemi bërë miq në Vlorë në vitin 97 ose edhe më përpara. Në Vlorë kalova luftën ose ca kohë më gjatë, por Vlora ka mbetur mes nesh si biseda e pambaruar. Kampioni e kishte thik në zemër atë që shteti i bëri Vlorës atë vit, e sulmoi me armë, prej urat e rrethoi që diste nga uria i futi armët brenda dhe vetëm nuk mundi ta bombardoi me lëndë kimike. Vlora mbeti pavdekur për shkak të tre kategorive qytetare. Nuk po them vetëm për shkak të aviatorëve që nuk ju bindën kryetarit të shtetit për të qelluar mbi popull, sepse aviator atëherë donte të thoshte vlonjat, për shkak të kategorisë tjetër të sportistëve dhe artistëve. Vlora ngre pjedestale për sportistët e vet, sot e kësaj dite i ka atje lart sportistët e viteve të shkuara. Ruçi do të luajë këtë ditë me Spanjën. Fredzia i humbi jetën pak vite të shkuar, Bekushi është si dekani i sportistëve të Vlorës. Kategoria tjetër që vlonjatët e duan dhe e besojnë është kategoria e artistëve, ata në vitin e keq të shtetit mbajtën Vlorën. Çuditëm keq kur dëgjoj për ditë disa poet që bëjnë garë me njëri tjetrin. Unë peshoj më shumë se ti, e ti më pak se unë. Të gjithë masin me peshore, këta dëgjojnë vetëm njëri tjetrin. Bekushi e kishte provuar të mos pajtohej me shtetin, edhe kur shteti nuk ishte kaq i egër sa në vitin 97. Në vitet e diktaturës kishte protestuar para shtetit të hekur dhe nuk ishte lejuar shtetin që t'ia merrte nëpër këmbë kolegët sportistë, duke u nisur nga Panajot Pano. Kjo na kishte shënuar jetën ne në qytet që e dëgjonim si legjend. Bekushi nuk ka folur kurrë për sportin, si ata që ta mërzisin orën me atë gjë që din më mirë. Dikush tjetër mund të mburej si e bëra golin nga e majta e si e drejtova ekipin. Bekushi ka provuar majat nga kampion si futbollist, trajneri kombëtares dhe trajneri Vlorës. Me asgjë nuk ushtroi dominim me ato pasuri që i zotronte vetëm ai, se ishte kampioni njeriu. Sporti në këtë rast qen ka si fabrika që nxjerr prodhim tjetër nga ajo që bluan. Sporti nxjerr njerëz elitar të shoqërisë, ashtu siç edhe arti e kultura, letërsia e muzikës, të vërtetët. Nuk mund të them se me Bekushin kemi folur këtë, këtë e këtë. Jo, për atë gjë që sillte dita. Veç për sport jo, ai dukej si heroi që po dilte nga ajo fushë dhe aq ishte puna e tij, bonte me dorë sikur thoshte polorat dhe hapte një gjë tjetër. Të kërkonte një përgjigje me ata sy, mu si një fëmijë sapo zgjuar nga gjumi. Me atë bukurisë sportisti që sporti ashpër nuk i kishte lënë asnjë damb, ishte thjesht një fëmijë.